Po. Dërko, ishtë ndalë pak edhe tek, natërrisht, shkaktarët, ata dore zxatur e kushtimisht e Vučićit, Milun Milunkević Lune, që është arrestuar, regjia mundësisht vidën që e keni publiku ju nga instituti Octopus që tregon një nga momentet e themi involvimit të ti në aktet kriminale në veri. Ai është arrestuar natyrisht për sulmet ndaj Kforit dhe policisë, por i njëjti ju keni siguruar material që është involvuar edhe në atë momentin kur sulmohen qytetarët shqiptar atje në veri. Regjia e kemi? Ok, duke publikuar. Cili është realisht profili i ti, dhe sot ta kemi vidon, Lune, që tani është para drejtësisë Kosovës. Kur ti ditë më parë në kuvend i ka përmend Meren, një nga një, pra i kam dhe këtu Danilo Jofisovic e Krejt, të tjerë të merallë se kush janë gjithë ata që po i shkaktojnë. Pra e kemi këtë vidon nga... Po, ja këtu shifti, kë kriminel, i cilë është udhët si një bonde, një prej bondave kriminale që është atje në verin e Kosovës që operon, që është ilegale, ndaluar, kanë filluar nga këtu, nga rojët e urës kanë filluar, pas taj kanë evoluar edhe në njësi tjera, brigada e veriut, e gjithë me pun njëjtë, a pun pesta. Po, sigurisht që e kanë pjesën e vetë në biznes, mallat e veta që i transportojnë i prej Serbisë në Kosovë edhe anasjeltas edhe përfitimin e vetë, për atë edhe e ruajnë teritorin për kontrabanda. Është udhës i këtyre bandave të cilët mund të shihni këtu, janë jo ma shumë se 4 dhe 6 në grupe që sillen në përvendet të caktuara. Dhe në shenjën e ti sulmojnë të rinjë shqiptarë. Ashtu ka ndodhur edhe në protesta. Ja, shikojnë. Po. Këta sulmojnë vetëm sepse janë shqiptarë. Dhe kjo, mbase kur Lune të del para drejtësis, kjo dhe tjetë edhe një argument shtes... Sigurisht. Për kundrejti. Përveç veprimtaris, gjermëtar që i ka. Përveç krimeve tjera që i ka. Po sa realisht mund të arrijet me këto forca, me këtë situatë që kemi tani që vërtet këto struktura kriminale në veri të menjanohen, të neutralizohen, të arrestohen, të sillen para drejtësis dhe në veri të arritet ajo që kryeministri po e përsërit vazhdimisht, sundimi i ligjit, që natyrisht ka qenë në munges në nivellet që është dhe në pjesë tjera të Kosovës. Mirë fillë e dim që platformën politike nuk mund të zamësoj dhuna sigurisht. Dhune konsiderojme edhe dhunën policore, sepse është dhunë, sepse praktikon dhunë për të ndjekur kriminel. Oshtë instrument i dhunës në gjithë shtetë. Unë mendoj që politika duhet të bëj një ambient të përshtatëshëm për të vepruar ligjë, sepse pa këtë nuk do të bëjmë shumë gjë. Nuk do të mund të bëjmë shumë gjë. Sepse në momenti që ne veprojmë, do të veprojmë edhe ata. Ne nuk kemi edhe mandat shumë të zgjeruar që të veprojmë ashtu si që duhet në proporcion me atë dhunë që e kemi në anën tjetër, por duhet të përmbajmë. Të përmbajmë. E gjithmonë jemi në pozitë të pabarabartë. Kështu që mendoj që këta kriminelë duhet